Po, avokat, doja që të qartësonim diçka, duket më shumë si një pengmarrje se sa një arrest. Ju tha të është dhunuar e më pas është dërguar në spital. Pas mjekimit atje është dërguar në shtëpi. Nuk e di a ka komunikuar me bashkëshorten apo të afërm të ti, zoti Sandulovic, është marrë ai në pyetje? Cilët kanë qenë ata që e kanë arrestuar e themi apo marr peng, nuk e di se si mund ta quajmë. What I have as an information from his wife, he was taken yesterday from the house. Ai u mor ditën e djeshme nga shtëpia në orët e paradites. Media started to spread the hate. Mediat pro-regjimit filluan të transmetonin materiale urrejtje e kundër tij, vetëm sepse kishte shprehur ngushëllimet për vrasjen e familjes Jashari në vitin 1998. Më një herë më pas filluan dhe materialet e urrejtjes. Ai më pas u mor dhe ndaj tij u ushtrua dhunë nga agjentët e sigurisë.